Mes pluhurit, erës, djedhit dhe në anë të rrugës. Kjo është e vetmja mundësi për pensionistët e lagjes 13, të cilët duan të kalojnë disa orë larg shtëpisë. Të gjendur përballë këtij realiteti, tashmë kjo moshë e tretë nuk ka më shpresë se do të krijohet një ambient ku ata të qëndrojnë, pasi edhe ekzistuesët sot janë prishur për të krijuar hapësira biznesit privat. Se po qëndroni këtu, nuk keni ambiente për ku të qëndroni? Do bëhet për pa kohë do bëhet ambienti, do bëhet. Dashni po tashi nuk kemi. Çfarë? Pse qëndroni këtu në mes plurit, erës, diellit? Do kalojm kon ku do vëm, do lozim, do bëjmë që pensionista jemi. Tu ku jemi neve është as fshat as qytet. Ke malt, kesh një karrike ose një qesëm për të piruj. Kupton? Edhe vim vërdall në përstrehet e pallateve për të ndajtur. S'na krijohet asnjë kusht. Kishim një streh aty, na i prishën ata, edhe tash kemi ngelur rrugvet. Ku gjejmë vend, futemi, ku gjejmë vend, ikim. S'kemi ku kalojmë kohën. Ato që thanë shokët qëndrojnë, asnjë gjë tjetër. Nuk kemi ambiente, s'kemi çfarë. Këtu në mes xhades. Domino. Ju si moshe treta, mendoni që ka ardhë koha që duhet kishit një ambient ku të qëndroni dhe të kaloni kohën e lirë, se ju këtu po qëndroni mes plurit, u është rrugë. Nuk ne kanë berë ambientet, që do vëjmë ne? Rritë se do vje i mos e lujë. S'kemi ku vëjmë, ja, këtu në xhades, ose në rërë, tani fillon në plajji, nuk rritë do të asa tje, se djelë të përbëllon. Në dimër s'ka në një mulles, fare, i rrimë këshu në për strejnë. Në ka berë në instalë, s'na ka berë për të ullur. Dhe kështu të detërojnë këta plejtë për rrimë. Tu që ndroni ju kaloni kohën e lirë gjithkohën? Këtu këta. Në mes të plurit erës? Ku të shkojmë? Të vëmë detë mytemi. S'kemi ku të vëmë. Ati e në gjatët vret makina e për i vret për dit. Në mirë rrimë këtu. A i lokali ati e do lek. Lek s'ka? Për para në prejtë stina e verës me temperaturat të larta dhe kjo moshe tret nuk do të mund të dalë më buzë rrugës kryesore në plashë.